Para mësi 100 vjetëve, Pashkovasa do të vajtonte. O, moj Shqipni, e mjera Shqipni, kusht ka qit me kryni, e ke pas qenë një zonjeran, burat e dheo të thjërshinan, ke pas shumë të mira e shumë begati, me vajzat bukra me djemtri, ja e ven shumë, ara e bashtina me armë të bardha me push latina, me bura trima me gratë të lira, ti ndër gjithë shoqet ke qenë ma e mira. O sot Shqipni, o më thuj si je, o si kur lisi i rëzum për dhe, shkon shqiptari Sipri me kam të shklet, e një fjal të ambël kërkus të flet, si mal me bor, si fush me lule ke pas ken veshun, sot je me crule, e s'të kametun, as emën, as bes, veti kena prish për faqet zez. Shqiptar, ndër vlazën jeni tu vra, kret jeni të soptu, jeni shpërnda, ca thon kena fe, ca thon kena din, njeni jam turk, tjetri latin, do quhen grek, shkjeti sa tjerë, o jeni vlezër të gjithë mërtë mjerë. Vjen shqiptari zi, ju shtrohet në votër, ju rëmben vajzë, ju rëmben motër. E qanë sot rimnia, qanë bashkë me ne, sera Shqipnia me faqen dhe, e si kamet as buk, as hiq, as zjarm në votër, as drit, as pish, as gjak në rfaqe, as nder në shok, por as tërzumun, as bamun trok. Oh, mblidhun ju varza, mblidhun ju gra, me ata sytë bukur që dini me qa, qani ju vajtoni Shqipnin e mjerë, që kam bete shkret pa emër pander, që kam bete vesi gru pa bur, si nan që djal nuk pati kur. Kujt i ban zemra, me lan me dek, këtë farë trimneshe që sot a shmek, këtë nan të vujtun, a do t'alam që shqiptarin yt, ta shklas me kam, jo kur! Këtë marë, as kush se do, këtë faqet zez, gjithë kush malko, qonju shqiptar, prej gjumit, qonju! Gjithë si vlazën, një bes shtërngonju, e mos braktisni, jo, kisha e xhamia, veç e para fe për shqiptarin, a shqiptaria. Sa po eret, dore Zotit, në ndezyjet në përqej, fala jote flamur komtar, në ndez gjakun në përdej, jetash në dorën ton, më i madhi amanet, për një kom që është i gjallë amanetit, thot Arbreshi, edhe toka nuk e tret. Sa të roj, e sa të jetë gjiri qilit plot me yj, ty shqiptari do të ketë si ka djelin për mbisy, si ka djelin, si ka hënën, mu si foshnja që ka nënën, mu si nëna që ka djalin, mu si buri që ka fjallën. I gjithmon, ke qenë shqiponj, luft me shqep, e luft me thonj. Përvjetori i ngritjes flamurit për fishtën nuk është ditë gëzimi, por vajtimi. E kjo për shkak dasive dhe armiqësive mes shqiptarëve, si edhe jetës politike të kohës. Oj zan, të këndojmë
të vajtojmë deshta me thanon, pse sot dit kanget s'asht për mu e për ty. E gjgëzim kjo dit në mundet me në dhanon, kur që pas kaq vite shqu përqy Europës, shqiptarin zot në shpit vet me lanun, e kuj pësyut në këtë jetë mos mi shërby, shqiptari prapin da me vetë vedi gjindet, e shka është mazi prej vedit dhe zbindet. E ku kjo pun kish nodh pose në Shqipni, që i popull s'pari dalun prej robnimit, për kaq vjetrije në anarki, e të bahet pralla e gazi ruzullimit, ke i zoti s'asht më vun hulli, e me i thanan miqve tan njerëzimit, këtu s'undoj unë. Në këtë shkam mum vun i zoti, e knej nuk luj, pa u shumë unë stina e moti. Në të mirët, e sot me i flamur të kuqe me orl, dum që shqiptaria e mira të dalë vedit në drit, si vedit që në burbush, një trandafile e njom ka këthen pranvera. Ajo shqiptar, po ban një flamurin duqe, zhyt një ndri të mos ta zhvilloj kurrera. Flamuri shqiptar nuk ka çka ban ndër ne, po kese dashni s'kem për atë dhe. E dru, dashni për atë dhe s'ka shqiptari. Me gjast shanë kryt shqiptari për kom të vetë, as për një të gjutë ambër që i laj pari, as pse Shqipnia në vedi u basë sot shtet. Pse sho, se veç atje ku gjigjdlonari, pa frym, e tu i dihatun vrapa i nget. Si Krishtin shiti Juda Iskariot, druat dhe umdërne, po shitet për i zalot. A thu, mos fola keq, po lypit falon pse këtu me fy nuk du kërkendin, e pse ashtë mirë fjallën në zemër të fyt me dalu. Po një i që të lirum me pas don vendin, a prej se s'mundet vetë në shkampnal me dalun, a prej se sterve s'don më alshu rendin, a thua i sasht jud, po, ka me kry Iskariota. E pra, kësi një pash, ka edhe shumë kastriota. O vaj, o kob, o mare tur për ne, sot shekli marë prinë synin për shqiptarve, me pasi për kujdesmi për atë dhe, e si u dëshmojmë me puna kundërshtarëve, se jemi të zot më u lidh me besë e fe, edhe vetë me sunduve në të parve, e na harru, e si peshq deti, veç hapim syt me shky në i sen për vedi. Shqiptar, ndigjoni pash i zotin, pa ju kur s'munet ndrit me dalë Shqipnia. A thu pra, në tërë po e lini me shku motin, tash ju dërgojt bardh fatin prendia, flamur me ngrehun vede, e gjergj kastriotin e të paret, a kështu do t'i koris një pnia, ke shoq me shoqene s'kena ra në fije, ke vem fitimin para gjdo Shqipnie, këtu shqiptar, o këtu shqiptar, këtu e në vort kastriotit, për rreth flamurit ton, të gjithë të banna i vla, e të hapim shoshoj besë në Zotit, se pra dhe na ke morvat pada, tu i shkri për te të gjitha dit të modit, separat gjithë në vorë na ke mukja, selam Shqipnin me shkel prap them rahuj, po Zotit në qiell, s'do t'i shërbej makuj.